Причем Дэвид Джел в этом месте уже кидает мне видео 3. У него донар красный, Джел, как ему утра Медина. Причем Дэвид. Похопак эмоцию, не? Gjithë mu më ka komentua dhe po ashtu më kanë shkru në Instagram me bo video me motrën tem. Do më thonë, erdita. Sot këna me bo një video Whisper Challenge. Është challenge shumë i njoftën, edhe më fund kush nuk e ka kry e merë një dënim. Këna me bo me mush një pjatë ose me mush dorën me milën me akërstit shuplak. Dhe më thonë të këshyrën kush qysh tek. Dhe më thonë, fillojnë a videos. Gota. Ora? Jo. Gota. Gota. Nora? Jo. Gota. Nota? Jo. Gota. Zdi. No. Jo. Gota. Lezëm e, lezëm e buj. Gota. Buza. Gota. G-O-T-A. Gota. Gota. Kush? Gota. Ah, gota. Shkuj në thash, une. YouTube. Tube. YouTube. YouTube. Tube. YouTube. YouTube. Fjall kalem. Fjall kalem. Flamingo. Jo. Fjall kalem. Fla. Fja. Vesh pa se ma prezike. Fjall kalem. Flamore. Jo. Fjall kalem. Fjall kalem. Fla kalem. Dove që këmë fitu. Fjall kalem. Gote. Flamingo. Jo. Flutër. Jo. Fjall kalem. Flakarem? Jo. Gote, gote, gote. Flakrem? Jo. Fjall kalem. Fjall kalem. Po. Do me thonë dytën e gjete. Shtyjo, po, shtyjo. Po më nëhet me bërë me hile. Qka është? Telefoni. Telefoni? Telefoni. Qish? Telefoni. iPhone. Telefoni. Qish? Telefoni. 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 Vesh edhe dyki, vesh edhe dy. Vesh edhe dyki me qëllu. Okej. Telefoni. Qish? Telefoni. Ik mërti. Telefoni. Telefoni. Hajde njerë! Telefone! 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 Qka? Telefone! A, telefone, po gote! Telefone, telefone, ka një vardalime, zë një shkërojnë atë. Një shkërojnë atë dalem atë. Për pa lidhë zë galonë. O, këtë e treta, ka me mirë. Milka. Milka. Po. Po? Ka, po e qare me të pare, nej. Tensioni. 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 Tre pak, vë që pak, manaj. Pa që? Tensioni. Te e që do... Tensioni. Televizore. Ja. E se vire i shpis, jo. Tensione. Ai gori të po me mua? Tensione. Tensione. Qka? Edhe dy arë i hi, s'ki mo. Êshtë një pak banaj. Tensione. Tensione. Tensione, bre. Qka i të thonë? Tensione. Telezone. U atensione i ljuf. Televizore. E rezervere i shpiz. Në e tri shonë të e bëna. Qa kja? Tensione. Aaaa. Speeding të arini i asenë. Po s'me da mjene zë buz. E pu e. Spera dhe. Shtrate. Shtrate.
Donati? Jo. Donordin në shërgjia e dhe e përshëndesën Donatin. Shtërati. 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 Po. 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 Volva. Mundial. Si të përti? Pasha Allah, po. Mundial. Mundial. Ja. Mundial. Mundial. Edhe tri shonca e ki. Po vesh vërtet e pak ma shumë te. Mundial. Nuk bën ashtu me përtit shumë se te nin. Po në përtit sa shumë. Po nuk bën. Te vesh ka bën me përtit. Televizore. Kjo sa. Jo, ja s'tash televizore. Po po thon për shembull. Ah, po. Vesh përtit kështu. Televizore. Mundial. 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 I'm back. Mundial, mundial. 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 Edhe dyki. E di, se tu i numëruja. Mundial. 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 Mundares. E krive. Mundial. Pro motra ime me Dina Humbe, kërson fitua, si gjithmon fitua esë. Mu të arrest të ti? Mundial. Mundial, e kohem një motur e jam. Fljok. Qërbe mundial? Fljok të më të ndryshua. Pse Kjo shka motër botën ka. Do me thonë me Dina Hupi, kena me bot ashtë denimin, denimi është me rrëk shplok. Jo shplok, s'ka dënar. Do me thonë denimin e hëngër. Denimin e hëngër. Fillojna. E ke gjishtat? Jo. E ke pe gjishtat? Ane e ke pe shpok? Jo shplok. Oj no. Krejt mbjell jam bo. Kod. Alçë janë alçë. Ëh, prezhë shtetë. Ciao. Në vallëm kit e raport këton. Kënë raport shkë pjesë, po kit do e fshitën kuën me durë kësë ne. O ku më të kanë kurë shkë video. Edhe tash kam bën TikTok. Skuq kam bën. Pra që kjo kom video, nësi ju ka pëlqyri, mos arroni me bu like, subscribe edhe share. Komentoni për ma shumë video nëse dëni me po me Medinën. Nëse dëni me po një prank të jabu Medinës, atëherë bëni 500 lojka. Me 500 lojka jabu një prank Medinës. Kjo kom për sët, kështu që e fajnderu, shumë që e këshur dhe i fund. Bëma një follow në Instagram, që i me video në radhës. Peace out.